Prej mbajtjes së zgjedhjeve u pa se Maqedonia do të hynë. Rezultati i zgjedhjeve parlamentare në Maqedoni tregoi se problemet do të ketë probleme të panumërta për shkak se shifrat e deputetëve që do të ishin në parlament Maqedonisë e diktojnë një krizë të tillë. Pakush që merr vesh për situatës në Maqedoni ka menduar që Ali Ahmeti do të pranojë që të hyjë me Gruevskin në një qeveri. Kjo për shumë arsye, jo pse ai nuk për shumë kohë, do thot për 7-8 vite ka qenë bashkë me të dhe kjo një farë forma ka obligu, jo pse atë nuk e ka obligu fakti se ka qenë një farë marrëveshje që partia e parë prej Maqedonëve dhe partia e parë prej shqiptarëve të krijojnë qeveri. Megjithatë, gjithë ajo zhurmë që u bë, gjithë ajo shpionim që u bë, gjithë ata dokumente që dulen, gjithë ajo aferë rreth përgjimeve, nën kuptonte që duhet të pastrohet VMRO-ja për kriminalitetit ekonomike dhe për një varg krimeve të tjera, dhe kjo Ali Ahmetin e ka vënë në një pozitë jashtëzakonisht të vështirë. Janë shumë afera, vrasje, kriminalitet të pasqaruara të cilët kjo gjykata speciale dëshiron të sqarojë. Gruevski deshte të shpëtoj kokën, po si po duket nuk po mund të shpëtoj. Tashti është vështirë të parashikohet se cili do të jetë fati i tij politik, po mendoj se këtu është fundi i tij, fundi i Gruevskit si në skenën politike të Maqedonisë. Çka do të ndodhë? Unë mendoj se edhe krijimi i qeverisë prej LSDM-s nuk është ndonjë zgjidhje. Maqedonia është para dy problemeve të mëdha. Para integrimeve euroatlantike, sidomos insistimi për pranim NATO, emri edhe një varg problemesh natyrës të tillë, edhe para problemeve etnike me shqiptarët që do problemi i Kazhakit, po si po duket ka ardhur koha që t'i zgjidhë. Prandaj një qeveri e krijuar me aksi numrash, qoftë edhe prej SDS-it, nuk zgjidh probleme. Mund të krijohet, por nuk zgjidh probleme. Probleme zgjidh vetëm një qeveri e koalicionit të gjerë, ose një qeveri teknike, e cila do të përgatitet zgjedhjet për 6 muaj ose 1 vjet, edhe do të kishim zgjedhje të reja në Maqedoni. Sidoqoftë, situata është e paparashikueshme, mund të ketë befasi shumë të mëdha, thellimi i krizës është evident, Maqedoni mund të priten edhe turbullime të lloj-llojshme, sidomos nëse krijon qeveri SDS-it ashtu me partitë shqiptare, turbullimat janë të pashmangshme, kështu që është një situatë, po them edhe një herë, shumë vështire parashikueshme. E mnu si krejt krizave në Maqedoni, të cilat kriza janë ushqyqe 25 vjet me probleme të pazgjedhura, edhe tashti ka ardhur koha që me gjithë të shtrohen çështjet në tavolinën e krizave tani më, edhe të shihet se çka mund të bëhet me ta.